Beatrice Luzi flet për herë të parë për Heidin, çfarë tha për romancën e saj me Romeon. Mbi kesha e ngushtë e Heidit, Beatrice ka folur gjithashtu dhe ka reaguar pas takimit me banorën e Big Brother VIP Albania 3 në një intervistë e emisionin Ftesë në 5 në Top Channel, teksa shpytur e faktit se si e shikta ajo romancën e Heidit me Romeon. Beatrice u shpreh se Heidi duhet ta ruaj shumë, madje edhe nga vetja. Pjesë nga biseda. Takimi me Heidin ishte për të reales, mund të quaj një rastësi të universit pasi ishin veshur të dyja me të bardha, gjithashtu dhe dhoma ishte e gjitha e bardhë, ishte shumë surreale, më shumë se kur. Mendoj se ajo nuk e kuptoj asgjë nga ato që thash dhe mbase nuk do të mbaj mend asgjë nga fjalët e mia, sepse vazhdon të thoshte vetëm, absurde, absurde. Ishte diçka shumë e bukur, shumë shumë e bukur dhe kemi qeshur përfund për ato momente. Të qeshura që më kishin munguar sepse në shtëpinë Grande Fratello dhe përsa i përket shtëpisë Big Brother VIP 3, mund të them që ishte e jashtëzakonshme, shumë e madhe, shumë e bukur. Komplimenta. Ajo shpreh se takimi me Heidin i dha shumë energji dhe lumturi. Përshafimi me Heidin ishte diçka e mrekullueshme, më dha energji dhe lumturi që sado që shoh Heidin më qesh fytyra më njëherë. Nuk e di po kështu më ndodh. Jam shumë i sigurt që do të jetë një ndër të paktat me të cilën do ta mbaj shoqërinë dhe jashtë. Po ashtu, Beatrice komentoi dhe për lojën e saj në Grande Fratello, ku aty zuri vendin e dytë. Atëherë më erdhi keq, në të vërtetë jo, jo dhe aq. Me thënë të drejtën keq për fëmijët, sepse unë arrita deri në finale vetëm për ata. Duke qenë se si janë të rinj dhe normalisht e kanë shpirtin e konkurrencës. Më erdhi edhe pak keq për lekët që nuk i mora dot, po për këto më shumë, për famën dhe lavdin jo, sepse sipas meje unë Grande Fratellon tim e bëra dhe e fitova. Ndihej mirë për veten në këtë aspekt dhe e di që se tradhtova dhe zgjidhjeva veten. Jam e kënaqur, pak e dhimbshme, por e kënaqur me veten. Sipas Beatrices, Heidi nuk është një person i ftohtë, por një person me shumë vetkontroll. Heidi nuk është një person i ftohtë, sipas meje është një ndër njerëzit më sensual që kam njohur. Të qendrit seksi nuk do ta bënte të ftohtë. Është e vërtet ajo që ka shumë vetkontroll, por të kesh vetkontroll nuk do të thotë që ti do përdorësh vetë logjikën, ajo përdor dhe gjuhën e trupit dhe përdor shumë mirë madje. Kështu që jo, ai nuk është një njerëz që emocionohet dhe një njerëz tepër i luhatshëm. Është një njerëz i matur dhe le të themi që do të ketë sikleti të rregojë emocionet, por jo se nuk i ndjen ato. Në fund ajo s'ka pa komentuar dhe raportin me Sejdi dhe Romeos. Jam shumë i lumtur për të dhe gjithashtu këshillova që të kujdeset më shumë, sepse të jetosh një histori dashurie në Big Brother nuk është dashje thjesht. E këshillova ta mbroj dhe nga vetja saj madje, sepse ndonjëherë ne kërkojmë dhe pretendojmë më shumë se ç'duhet. I uroj më të mirat dhe ti shikoj sa më mbar kjo histori dashurie, sepse në fakt do më bëhet shefi nëse përfundojmë bashkë. Unë e shoh Edin, e shoh, nuk ka nevojë sipas meje.